Raman Kiçina do ta shoh figurën e djalit të tij Rasimit ashtu siç e kujton, të përjetësuar në bronz. Kra Kiçinës dhe shtatorëve të tjera nga Entja në Drenas qëndron edhe ajo e heroit Bedri Shala. E një bashkëluftëtar i tyre po thotë se të dy dëshmorët përfaqësojnë figura tipike të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Të dy i bashkoi lufta e drejtë e ushtrisë çlirimtare e Kosovës, ideali për çlirim dhe për bashkim kombëtar. Ushtria të cilës i shërbyen sipas presidentit tha që është projekti më serioz në tërë historinë e kombit shqiptar. Idenë për një shtet të vetëm të shqiptareve, presidenti e përmendi edhe në këtë dalje publike. Bashkimin kombëtar ai po e sheh si ikje nga izolimi që po i bëhet Kosovës nga bashkësia ndërkombëtare. Shtrohet nevoja tani me të realizojmë objektivën e vullnetit të shqiptarëve në Kosovë dhe Shqipëri, bashkimin e Kosovës me Shqipërinë. Për këtë projekt, kombëtar nuk foli edhe kryetari i Drenasit Ramiz Ladrovci, a i tregoi për veprën e dy dëshmorëve. Rasim Kiçina ishte një nga vendimtarët ilegal, nga rinia hershme e tij, një ndër bashkëluftëtarët e parë në rrugën e çlirimit. Tradita e rezistencës në familjen Shala të Gjurgjicës ishte gjatë për të ndalur të vllai i tij, Shaboni. Falëndërues ndaj këtij të fundit për nismën e ngritjes së shtatorëve janë familjarët të të rënëve. Këta sot janë bashkuar në shesh për të bërë roja atë. Pas fjalimeve pranë busteve u vendosen kurora lulësh.